Është zhvilluar në bashkinë e Peqinit një takim me të rinë të këshillit vendor rinor, të cilët janë krijuar tashmë si një organ vullnetar që do të operojë pranë bashkisë. Në takim merrnin pjesë edhe kryetari i bashkisë së Peqinit, por edhe ekspert të fondacionit Jocelyn. Pjesa që ne kishim është që kryesoria është tek pastrusja, do të thënë buxhetin e pastruses e mundson të evakuojnë po vetën e nxënësit, nuk është e mundsuar nga bashkia. Dhe më pas vjen për materialet për edukimin fizik, nuk është që janë materialet gjitha. Ngojnë shumë edhe fushat, edhe topat, edhe lojrat, çdo gjë, por nuk ka aktivitete, e vetëm ajo që më ndodhin kundrejt sporteve është thjesht që më të luajnë dy klasa në shkollë, kjo është e gjitha. Ku mendoj që një angazhim midis shkollave të tjera, midis gjimnazeve të tjera, mund të ishte diçka që do ishte më për fitim provese për gjimnazistët, ishte një... Tani, unë të sugjeroja që duke qenë se juve jeni zëri të rinjve përfaqësues pranë bashkisë dhe ligje është... Pranë sportive mund të jenë për shembull vetëm në shkollë, po do më thënë edhe në konë që ne nuk jemi në shkollë duhet të jenë, do më thënë. Sepse ashtu kemi edhe mundësinë të socializohemi më tepër. Disa nga shqetësimet që ata adresuan kishin të bënin me ambientet sportive dhe sociale për të rinjtë, por edhe infrastruktura ishte një tjetër shqetësim. Disa problematika për shembull i marr vërsop. Po më komunikoni tani, s'ka ardhur një profesor deri tani që të më komunikojë, më dë një shqetësim. Në lidhje me kam edhe pasur edhe fatin mirë, sepse profesionin e kam arsimtar, kam punuar në fushën e arsimit. Dhe kam një parë eksperiencë në këtë fushë. Edhe në dijenin time, dhe si që është edhe ligji. Tani, të dyja shkollat kam palestrë, janë funksionale. Tani, shkollat në bazë vendimit qeverisë dhe zyrave arsimore, në bazë ligji, ato janë kthyer në shkolla që janë komunitare. Që do të thotë, nuk ishin vetëm shkollës. Jeni ju vetë ata që do të merrni iniciativa së bashku, sepse se cili ka orari, ka program, është përcaktuar nga ligji, nga ministria, dhe në basë orari mësimit mund të organizohen e vetë tri, së bashku e më abeshme njëri tjetër së shpër dhe farë. Një ndër iniciativet ka qenë dhe një anketim në komunitet me bashkë moshatarët e tyre për të parë se çfarë problematika shkanë. Në këtë kontekst, ato kanë prezentuar për ankuretarit të bashkisë problematikat e të rinjve, në mënyrë që bashkia në bugjetimin me pjesëmarje të mund të marri në konsiderat disa nga problematikat që të rinjt kanë. Në këtë takim, u dha edhe një mesazh i rëndësishëm kur të rinjt bëhen bashkë dhe ngrenë zërin e tyre. Atëherë edhe problemet marrin zgjidhje.